Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është ndërru dhecit e pak të shteteve që morën pjesë në parakalimin e së mërkurës në sheshin e kush në Moskë në përvjetorin e përfundimit të luftës e dytë botërore. Pandemia COVID-19 përveç që zhvendosi parakalimin në sheshin e kush, bëri që presidentit rus Vladimir Putin të bashkohen presidenti serb dhe disa periudhëzit të vendeve ish sovjetike. Rrëth 14.000 ushtar morën pjesë në parakalim përfshirë njësi nga ish republikat sovjetike si dhe nga Mongolia dhe Serbia. Presidenti serb rilloj një takim kokë me kokë me presidentin rus në prak të takimit të së shtunës ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në shtëpinë e bardhë me ndërmjetësimin ambasadorit Richard Grenell i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedime ndërmjet të dyja vendeve. Njëkohësisht Bashkimi Evropian është vënë në përpjekje për rifillimin e bisedimeve të ndërmjetësuara prej tij dhe muaji korrik pritet të jetë periudhë bisedimesh. Me 10 korrik pritet që në Paris palët të bisedojnë në takim të organizuar nga presidenti francez Emmanuel Macron. Ndonëse, formalisht synon në antarësimin e bashkimin evropian, Serbia mban lidhje të ngushta me Moskën dhe Kinën. Хочу выразить благодарность и большую признательность. Pas takimit kokë me kokë me presidentin Putin, presidenti serb tha se mori këshilla dhe analizat të mira gjatë bisedave për rrugët të zgjidhjes së çështjes së Kosovës. Ai tha se presidenti rus në një mënyrë të zgjuar paraqiti mendimet e tij, duke respektuar qëndrimet të Serbisë, por pa dhënë hollësi se cilat ishin këshillat e presidentit rus. Rusia, një aleate e vjetër e Serbisë, ka theksuar disa herë se do të mbështesë çdo zgjidhje që është e pranueshme për Beogradin dhe që do të merrte bekimin e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Javën e kaluar, ministri rus i punëve të jashtme Sergej Lavrov qëndroi në Beograd dhe pas asaj vizite presidenti serb tha se vlerësimet rreth ideve dhe planeve për marrëveshjen me Kosovën të paraqitura nga ministri rus janë shqetësuese. Serbinë tha i po e pret një periudhë e vështirë. Ai tha se do të refuzonte edhe antarësimin e Bashkimit Evropian nëse Beogradi nuk përfiton diçka më shumë në këmbim të njohjes së Kosovës dhe heqjes së pengesave për antarësimin e saj në Kombet e Bashkuara. Autoritetet në Kosovë presin që nisma amerikane për rifillimin e bisedimeve të çojnë në një proces që do të siguronte njohjen e ndërsjellë. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi.